Djaliti feston 36 vjetorin aktori Agron Llakaj, emocionuar kur biri të bëhet shok. Për aktorin e njohur tumorit Agron Llakaj, dita e djeshme është padyshim një nga më të bukurat pasi Djaliti ka festuar 36 vjetorin e lindjes. Në urimin e tij ai e ka quajtur Enon shokun e tij më të ngushtë, kur biri të bëhet shok. Enon sot bën 36 vjeç. Paç gjithë thëmirat e kësaj bote birë, shëndet mbi gjithçka. Gëzo me familjen tënde të bukur me Teos dhe Bruce, dy yjet e nënaninës dhe gjyshigonit. Gëzo me të gjithë ne. Zotin paç me vete në të gjitha dëshirat dhe ëndrat e tua në 100 vite. Shkruan Llakaj krahas fotos me të birin dhe niprit e tij.